Një javë. Dhe pastroj të gjithë kohës kështu me radhë. Do prehet ajo, do kirurgji. Dhe do pi çaj ilaçe më ngjesh të mbroni. Po merr ilaçi herë me hek ato bakteret e këqija mi myt, masanej ta prein. Gishtin, këllë do. Jo gishtin, gjysën e gishtin. Të do të këpot këtë këtë gishti, me erret, futet në laborator, të hishë të thoj, edhe të cilët prapë. Po, këtë drejtë. Bravissimo. Që ku e kam premën? A ka si atë drejtë? Nuk ka këtë lukë mrena, pa atë drejtë? A ka si atë drejtë të pohë? Qëfë! Sa dhe të përgjigjë? Që ku e kam shenjen? Sa edhe përgjigjen. Bonin pyetjen do një. Çfarë përgjigjen bonin? Çfarë përgjigje, çfarë pyetje? Vetëm atë pyetje në vend. Po çka më ndonë apo po? Po çka më ndonë valla. Ka çuna beçar. Kush është single thash? Unë jam beçar, unë jam i lidh. Kam lidhje jashtë. Po, edhe fëmijë kishë. Hë? Kush është tjetër single? Zoti është. Renis. I lidh. Zë shumë. Kush është single tjetër? Si single kena banën. Kena Baby Jean. Gocë është ajo. Që të ishë me sy nga i bërë. Tjetër kush është? Ka këna na i djarë beqarë. Buqëkom. I vogël. O gled. Ka që jemi në, ka që kemi ngellë. I vogël. O gled. Jo me jo. A këtë qak magum? Sfida ti të bëndë më dha e? Nuk ka të bëjmë atë, nuk është... është shumë i mirë me vërtet, po është edhe i vogël me vjetë. Ka që në ti Himena? Edhe... Ka që kena ngellë? Ka që po të përqinë mirë, mos përqefshin. Jeni shumë të mirë, vazhdoni. Unë e Flori jemi të martu, Buqko është i vogël, Albanos pëlqe. Edhe për Florin. I bjehe kjo, i bjehe përse. Unë jam i lidhë, vla. Unë lidhë ti? Jam i lidhë. Që më fillu? Mbram, sa kam fëmija është. Se ishte diçka për Buqën, ta duhet me ndojmë dhe për fëmija. Kalamaj ja është impresin. Kalon kalamajt në Londër. Si kam lanë në Londër. Nuk i la kalamajt rrugën. Në cep të Lezhës. Asë në cep Lezhës. Në qa vend i gëllën? Ku i gëshpin? Shëtë do të ty ku i kam lanën? O Buqko, në epti qak magu në vla, si s'kam. Si i bje s'pëlqesh asë njënë, mësë? Ja? I bje më s'pëlqesh asë njënë? Ide. Ska arsye, ta. Qa të bëj unë? Të zënë? Nëse dishe që ishte i bje. A? Unë Dionizin nuk e dhije që ishte i lidhë. Ja, me jo është. Unë kam thënë që në fillim, që në hyri. Masanej, si kam bësi beqare këtu, është të nërgjë. Ka i herë bërë si beqare, ka i herë gjithë. Unë jam i lidhë. U lidhë që mos u zgjithsh. Ku që u lidhë në këta, ka që ishte ma vërë. Por sa e me në 5 qunë e 6 qunë. Ha? 5 apë 6 qunë e një. 5 e mos qofshim. Pesim. Vetëm 5 quna jeni? Ne 3, Buqko me Flori. Kena qanë 10, ma burë. Do vi, ndoshta ndo një qunë tjetër, beqarë. Jo, po erdi nej tjetër i vjetë të amyllin... Për gjithë burgarë të ditë. Për gjithë burgarë të ditë. Jo, ma jo, po mbalë se thanë kush pëlqenë se unë përgjetur burë. Kako? Kur vi, let vi. Sa më thashe e shi burë? Edhe kohë s'ka shumë, kam gjithur gomari, në shumë i mirë me përqenë. Gomari, nuk a i gesh. Du të kompleto është i mirë. Vetëm kur pëllet, ua, të kërnaq veshët. Eksiton vetëm kur pëllet. Kush? Gledis. Gledis? Begging you. Put your love and I'm begging. Begging you. Veqeras me birra. Ato papuqet e mi, jam duket që i ka marrë urqenim, e pash njërën atje ishte bërë gjitha... I mere? Shumë kesë, se i doja shumë. Ka marrë dhe tjetër. Qa thana? Sa i gjishë? 10 me 7.
Turit. Turit, shumë mirë. Me jam pas historikisht 12 me 8, që kam putu më shpo 10 me 7.